të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Me këtë lutje, i kushtojmë këtë vit të ri, zemrës së shenjtë të Jezusit. Kush banon në strehën e shumë të lartit, pushon në hijen e të plot fuqishmit. Unë i them Zotit, ti je streha ime dhe kështjella ime, Perëndia im, të cilit i besoj. Ai do të mbuloj me pendët e ti, dhe do të gjesh strenën krahët e ti. Besnikëria e ti do të shërbej si mburoj dhe prazmor. Duke qenë se ke thënë, o Zot, ti je streha ime, dhe ke bërë shumë të lartin strehën tënde. Nuk do të gjej asnjë e keqe, asnjë plag nuk do t'i afrojë çadrës sate, sepse ai do të urdhëroj ëngjëjt e tij të të ruajnë në të gjitha rrugët e tua. Duke qenë se ai ka vënë mbi mua dashurinë e tij, unë do ta çliroj dhe do ta çoj lart në vend të sigurt, sepse ai e njeh emrin tim. O Zot, ne ta besojmë këtë vit të ri, beko ditët tona, punën tonë, familjet tona, na ruaj nga e keqja, na jep shëndet, paqe dhe zemër të pastër, udhëhiq hapat tanë, sipas vullnetit tënd. O Shën Jozef, mbrojtës i shenjtë i kishës e i familjeve tona, na ndihmo në punën tonë, në vështirësitë tona dhe në vendimet tona. Na mëso bindje ndaj Zotit dhe durim në sprova. I mbrojtësi ynë në këtë vit të ri. Amen. Në mbrojtjen tënde po strehohemi, o Nëna e shenjtë e Zotit. Mos i përbuz lutjet tona në nevojat tona, por na çliro gjithmonë nga çdo rrezik. O Virgjër e lavdishme dhe e bekuar, o Mari, ta besojmë ty këtë vit të ri, familjet tona dhe gjithë botën. Na udhëhiq drejt Birit tënd Jezus. Amen. O Zot, bëje këtë vit të ri një vit hiri, një vit mëshire dhe një vit bekimi. E kërkojmë këtë në emër të Jezu Krishtit. Amen.